Do të pastohemi drejt Korçës. Në këto momente, Korça është gjithashtu një nga qarqet më të prekur nga koronavirusi, edhe me numër të lartë fataliteti duhet ta theksojmë. Janë 753 rastet aktive në Korçë në momentet që flasim. Ledionat Gjeladinaj. Ledion, përshëndes. Ju le të përshëndes edhe unë. Mbas teje, shoh, burra, ndoshta edhe të moshuar, që po luajnë, grumbull njëri me tjetrin. Deri tani Korçën e kemi mbajtur si qytetin që i ka respektuar maksimalisht të gjitha masat anti-Covid. Me sa duket afrimiteti mes njerëzve vazhdon, të paktën nga pamjet që unë shoh pas teje. Çfarë po ndodh? Juli, është e vërtetë që Korça ka qenë një nga qytetet ku në fillim u vendosë dhe me detyrim maska, ndërkohë që ka qenë ky qytet që e ka respektuar maksimalisht vendosjen e maskës. Në gjithë qytetin e Korçës të gjithë ishin me maska, të cilët e kanë respektuar, por ajo çka qëndroi indiferent ka qytetarët është distancimi fizik. Unë jo pa qëllim jam përqendruar në një nga lulishat e qytetit të Korçës, pikërisht në lulishën Shën Maria, ku nëse e shohim edhe në pamje mosha e tretë, pra të pikërisht të moshuarit janë ata të cilët pavarësisht se vendosin maskën në mënyrë jo të rregullt, nëse e shohim në pamje, por qëndrojnë të grumbulluar. Janë 753 raste aktive në qarkun e Korçës. Qyteti pikërisht qyteti i Korçës tashmë është e quajtur si zonë kuqe. Problematikë është edhe qyteti Pogradecit, ku edhe aty kemi patur një numër të lartë të infektuarish, por edhe humbje jetës. Ditën e djeshme ne kemi patur dy të moshuar, të cilët kanë ndruar jetë në spitalin infektiv në kryeqytet, ku pas disa ditësh intubim, ata nuk kanë mundur të shpëtojnë dhe të dalin ballë pra me luftën dhe kanë ndruar jetë dhe me... Lediona, pse kjo indiferencë në Korçë? Çfarë kanë ndryshuar? Umësuan me gjendjen, qëfar kanë ndryshuar me korçarë dhe me të moshuarit në veçanti? Juli, unë në fakt doja ta lidhja edhe me turistët të cilët në shpeshere kemi thënë që më herët janë distancuar sa do pak dhe nuk e kanë praktisur qytetin e Korçës për ta zgjidhur për të kaluar një fundjavë ashtu si kurse ne kemi mësuar shpeshherë që sidomos Tina e Dimrit është e frekuentuar nga shumë turistë të vendas dhe të huaj. Por në situatën që jemi, nëse flasim për fundjavën që lan pas, konkretisht në fazarin e qytetit të Korçës, aty ku është edhe vendi më i frekuentuar, ka patur një numër të lartë turistëve të cilët kanë udhëtuar nga qytetet e tjera. Ndoshta është kjo edhe ajo çka i bën vetë qytetarët korçarë të qëndrojnë indiferent me masat, duke mos respektuar asnjë prej tyre. Mosha e tretë mbetet ajo më e pabindura, të cilët siç e thash, pavarësisht se vendosin maskat, edhe nëse ne i pyesim, ata thonë se qëndrojnë korrekt me maska duke vendosur maskën, por nuk mbajnë qëndrimin distancimin fizik. Nuk e di, do mundohem, Juli, nëse më lejon që të shkoj pranë këtyre të moshuarve dhe t'i pyesim se çfarë i bën që të mos i respektojnë këto masa. Ne kuptoj. Ndërko, Ledion, teksa shkon, mund të edhe të më sqarosh, ndërsa afrohesh, tek të moshuarit pas teje, edhe mund të më sqarosh se si është pritur vendimi për të mbyllur gjithçka në orën 22, duke nisur nga dita e nesërme, pra nga e mërkura. Sugjerimi që vjen që administratat punoj online, mundësish dhe gjitha shërbimet mos jenë më në përsportele. Kemi qërë se mund t'ju shqetësoj pak. Jemi në një kohë pandemie ku distancimi fizik është të kryesori. Shoj që ju maskën e vendosin, jo në mënyrë të rregullt, por distancimi... Do t'a vend. Po përsa e përket distancimi të nuk vini frikë të... Ka që janë tavolina, di ka për shteti. Dhe s'kemi tavolina më të mëdhaja, nga kam mbledhur në një vend këtu të tërve, i hoqë i stolë atisi në paratohë të dojshim neve. Nga duha dhe nga mbledhim në një vend të këtu të tërve, pensionizme këtu. Ta këtë nga bërishtë e këtu. Pra ju nuk i në s'kemi zhjidhje tjetër neve. Dhe ta bërë stolë në për këto lulishtë këtu në paratohë, edhe me mulemi në rima dheve nuk në grumullojmi ka që njërë. Kjo është. Përsa i përket vendosjes orareve që ka vendosur qeveria, ta nuk do lejohet qarkullimi prej orës 20 në darkë dhe deri në mëngjes, si ju duket? Dakortim. Jeni dakort? Dakortim. Pandemia atëre vinë, nuk u ka, natën. Dakortim. Natën të ashtë në qëto bëjë njërëzja, së dalin natën. Që e punë? Që e ka dhe në këte kotë për të talur me neve? Do të respektoni? Qënë të respektojnë? Po të shi po tjetë shtetë policorë,
Kështu bën edhe pasaj. Se shtetë policori bje kësaj. Në atë të të respektojnë, më kemi shpejnë. Që në 10 në shpitë o bërë. Orari, neve jime qitë bërë në shpitë. Ne të shimë në kejash, osa se kejnë. Gjera orë 4 në shpitë. Në 4 në shpitë. Unë shë që ju e keni vën masën dhe i respektoni masat. Por distancimi fizik? Distancimi nuk ka rëndësi për kopëllëve masën. Tashi, unë jam me probleme shëndetësore dhe mbajt masken më mirë, se ta më shëndosht të dhëtë të tërë. Unë jam me probleme me veshka, me personin, me sarojnë. Lediona, po nuk ju të rëndë kjo që Korça ka një numër të lartë. Korça ka, po prandaj mbajt masken. Ledion, pyeti të lutem, vetë për vetën e tyre nuk mendojnë që mund të infektohen? Mirë shteti i kalon vetëm këta hapësirë, po për vetën e tyre, nuk mendojnë që mund të infektohen? Po për vetën tuaj, nuk mendojnë se mund të infektoheni. Piti që ka të ruajnë vetën tuaj. E ka dhënë maske, po kemë dhe në sytë e ka. Maska 20% të mbronë, mbronë të tjerë, t'jo ty. Se më bëndë avut sytët. Maska 20% të mbronë, mbronë të tjerë, t'jo ty. Gjo, gjo, e po. Maska dhe gjo, e mbanë dhe që ishë mërë, të mos infektojnë të tjerë. Dhe E kam të qartë, është e vështirë t'i bindësh, normalisht, por të lutem më thuaj, sa i takon institucioneve, me qënë se ka edhe një udhëzim, që në pjesën në të madhe, letë fillojnë të funksionojnë pak online, të mosin ato shërbimet për sportele, të shmangen kontaktet, institucionet prekura, janë bërë vatra infekcioni, kemi plot edhe në Korç, edhe në gjitha qytetet e tjera, qëfar pëndot me institucionet në Korç? Shkollat, kopshtet, bashkia, ndërmarje dhe ndryshme? Në fakt, Juli, është e vërtetë që institucionet janë më të prekura në qarkun e Korçës, konkretisht që në ato të arsimit kemi shumë mësues të infektuar, të cilët pasi janë nështruar tamponit, kanë rezultuar pozitiv, po që në momentet e para që kanë shfaqur shenjat janë karantinuar në banesë. Pra, duhet të theksojmë që është një numër shumë i lartë i mësuesve të cilët janë të infektuar. Por çfarë po ndodh? Në fakt, mësimi vijon normalisht. Nuk kemi as reduktim të orëve të mësimit, apo dezinfektim në këto ambient të arsimit janë shumë të pakta. Çka e bëjnë edhe fare indiferent të këtë situatë nga institucionet përkatëse si që është bashkia. Vion të jetë një situatë e përënduar. Në ditën e djeshme kemi patur edhe një mësues personaj që cili ka pohuar se përveç periudës që ka kaluar Covid-i, situata mbetet shqetësuese në ambientet e shkollave, të cilat është shumë e vështirë për të shmangur infektimit, sepse ka shumë të tillë të infektuar. Pavarësisht se nxënësit kanë qenë në kontakt me mësuesit e tyre, të cilët kanë rezultuar pozitiv, ata vijojnë të shkojnë në shkollë, pra sigurisht duke mbajtur maskën, ashtu sikurse e tha dhe ju Juli që mbron vetëm 20% të imunitetit. Është një situatë e rënduar. Jo, mbron të imunitetit, mbron tjetrin që e ke përballë. Megjithatë nuk ka rëndësi kjo, sepse këto i sqarojnë mjekët. Ledion, më thuaj diçka të lutem, meqense ne kemi përcjell me bujë, duhet ta themi, këtë faktin që bashkia e Korçës kërkonte edukator vullnetar për të plotësuar stafet. Çfarë ndodhi? Erdhën? U qendën? Janë shumë të pakët ata të cilët kanë shkuar dhe janë paraqitur pranë bashkisë për të dhënë pra mësim vullnetarisht. Është problemi i pjesës vullnetare. Prandaj është një numër i ulët të cilët janë paraqitur edhe për të shkuar për të dhënë mësim në këto shkolla të qytetit, ku ka mungesë të theksuar të mësuesve të cilët vijojnë të qëndrojnë të karantinuar në banesë. Ndërkohë që situatë e rënduar paraqitet edhe në komisariatin e policisë së Korçës, ku edhe aty kemi 7 punonjës infektuar, Juli, janë 5 në komisariat dhe 2 të tjerë janë në drejtorinë e policisë së qarkut të Korçës. Lediona, po. Jo, nëse s'ke diçka tjetër për të shtuar, doja të falenderoja. Faleminderit. Qëta doja të shtoja, Julio, është pikërisht situata në gjithë qytetin e Korçës, si që pam edhe këtu, edhe nëse shojmë edhe në rrugë të tjera të qëndrës, në pikërisht në ato vënde ku ka më shumë grumbullim të njësve, që absolutisht nuk respektojë distancimi social, por dhe vendosja e maskës në mënyrë të regullt. Do shta është kjo ajo që s'ka e kaquar edhe në një numër të lartë të infektuarve në qytetin e Korçës, ku ditën e djeshme ne kemi patur edhe humbje jetë të një 70 vjeçari, i cili edhe ky i fundit ka qenë intubuar me sëmundje të tjera shoqëruese dhe nuk ka mundur të vijetoj. Lediona, falenderoj. Faleminderit, ishte Lediona Gjeladinaj në të lidhje të drejtë për drejtë nga qyteti i Korçës, Korça cilin përgjatë të uërë muajve kemi marrë si shembull për zbatimin e masave, duket se tashmë është tek pjesa e indiferencës. E rrezikshme bëhet padyshim për të moshuar, i cilët
vazhdojnë të qëndrojnë ato lulishtet ku kanë mundësi të luajnë apo të takohen me shokët e tyre për të kaluar kohën.